Zyrtarja sa po uarit një marrëveshje mes palëve në Komisionin e Posaçëm për Reformën e Drejtësi, që drafti duhet të shkojë pra në Komisionin e Venecias. Pse insistuat ju kaq shumë që ky draft të shkojë pikërisht në Komisionin e Venecias? Drejtësia në Shqipëri vuan nga korrupsioni, vuan nga paaftësia, vuan nga ndërhyrjet politike dhe si e tillë reformat në fakt janë të mirëpritura dhe gjithë jemi të interesuar që të bëjmë më të mirën, që dhe drejtësia të reformohet dhe të vinë ato nivele që të gjithë presim. Fakti është që më duhet ta bëj këtë sqarim se nuk është vetëm drejtësia që vuan nga këto fenomene, vuan politika nga fenomeni korrupsionit, vuan politika nga paaftësia dhe fenomenet të tila të cilat janë problem në jetën shqiptare. Me gjitha të dyja palët e politikës, si e majta, si e djatha, eran dakord që të kishim një reform në drejtësi, por një reform e cila të qëndron të kohës, të mos bëj për interesat e pushtetit të caktuar dhe të shërbente vetëm pushtetit të caktuar, por të mund të jetonte dhe të kishte jetë të gjatë. Për këtë donte sigurisht dhe konsensusin e palëve, për më tepër donte dhe ekspertizën e ndërkombëtarëve e cila na është ofruar bujarisht gjatë këtyre viteve dhe ne për hir të së vërtetës nuk kemi pse eksperimentojmë, por të mund të shfrytëzojmë përvojën e mirë të akumuluar nga ekspertët ndërkombëtar gjatë këtyre kohëve. Kjo është arsyeja pse ju insistoni? Kjo është një arsye për të cilën ne ramë dakord në fillim. Jo e djeshme. Pra është një arsye e kolauduar midis nesh më përpara dhe palët kishin rënë dakord për këtë. Mbi bazën e kësaj ne patëm rënë dakord që Partia Demokratike të kishte edhe ajo disa ekspert teknicien nga teknicienët më të mirë të vendit, të cilët të jepin dhe ata mendimin e tyre mbi draftet që do të përpunoheshin, pra të mos ishin vetëm ekspertët e emëruar nga pushteti, por dhe ekspertët e opozitës në mënyrë që puna të ishte e përbashkët. Ajo që ndodhi dje, ishte fakti që drafti që u prezentua, ishte një draft i pa konsultuar me opozitën, i pa konsultuar me ekspertët e caktuar nga opozita, një draft që u nxorë ditën e premte në mazdite dhe të hënën u diskutua, pra duke lënë një kohë minimale, edhe një konkurs për kulinarin do të kërkon të cikë më shumë ko mi disë guzhinerve më të mirë për të ndërtuar pjatat e tyre dhe jo më të një draft i cili synon ndryshimin thelbësor të kushtetutës së Shqipëris, ndryshimin thelbësor të ligjeve kryesore dhe sigurisht një reform thelbësore nuk mundet që opozitës i liheshin ka që pak mundësira. Mishtë dhe të kishit pika për cilat ju nuk binit dakord në këtë draft apo jo? Pa tjetër ka pika dhe unë prandaj bëra atë hyrje në fillim të fjalës time, duke u thënë që interesi i përbashkët është që reforma të mos jetë reform që i shërben pushtetit të caktuar, për reform që i shërben shqiptarve në jetë gjatësi. Ajo që duket qartazi në këtë draft të ndryshimeve kushtetuese është fakti që është synuar në mënyrë të hapur kapja e sistemit të drejtësisë për t'i shërbyer pushtetit në fuqi. Pushteti sot në Shqipëri, të gjithë e dini që po vuan, besoj është në ditët e ti më të këqija, duke ndjekur dhe politikën e ditës, të gjithë po e ndjekin dhe po shohin se po vuan pushteti nga kriminaliteti, po vuan nga korrupsioni, dhe duke që në këtë gjendje ata janë shumë të interesuar që të kapin sistemin e drejtësisë në mënyrë që nesër, edhe në rasti nuk do të jenë në pushtet dhe me siguri nuk do të jenë të garantuar për të mbrojtur paratë marra me korrupsion. Ju mendoni se edhe Komisioni i Venecias do të kundërshtoj pikërisht njëtat pika që keni kundërshtuar ju? Kjo është ajo që është plotësisht e dukshme dhe unë do t'ju them se çfarë ndodh pikërisht në mënyrë që të jetë e kuptueshme dhe për publikun. Konkretisht, ne kemi prej 15 vitesh kemi ndërtuar shkollën e magjistraturës, të gjithë e dim, dhe është ajo shkollë e cila jep kualifikimin e duhur për gjyqtarët, po marr një shembull, për gjyqtarët dhe prokurorët që futen në sistem. Kishim vendosur sistemin e karierës në drejtësi, pra masi mbaron shkollën e magjistraturës, masi fillon punën si gjyqtar në shkallën e parë,
masi kalon disa vite eksperiencë, mund të emërohesh në gjykatën e apelit dhe më pas për të shkuar në gjykatën e lartë. Pra do të ishte mirë pritur për shembull ajo që mungonte sot, që karriera në gjykatën e lartë të vazhdonte, sepse sot që flasim edhe me ligjin aktual, gjykata e lartë nuk është në sistemin e karrierës. Ajo ndryshimi që sjell ky draft bën që të futen që në shkallë të parë gjyqtarë të cilët nuk e kanë mbaruar për shembull shkollën e magjistraturës, të futen po kështu edhe në gjykatën e apelit apo edhe në gjykatën e lartë, njerëz që vinë nga jashtë sistemit të drejtësisë dhe jo vetëm aq, por kërkohet dhe një përvojë mbi 20 vjeçare e cila bën që të referoj tek ish gjyqtarët e kohës komunizmit apo ish hetusi dhe prokurorët e kohës diktaturës në Shqipëri, të cilët po kërkohet me çdo kusht sot që të rifuten në sistem. Kjo është absolutisht një shenjë e qartë e kapjes së sistemit. Ose po të shikoni ekspertët që po bëjnë reformën, janë të gjithë pretendentë dhe ne do ta shohim nesër, në rast se do të shkoj kjo reformë siç ka nisur, që do të jenë ata që do të zënë vendet për të cilat po i hapin sot nëpërmjet reformës që po bëjnë, bile kanë arritur deri aty sa që t'i caktojnë dhe rrogën vetes dhe rrogën ta fusin në kushtetutë. Dhe është një rrogë që më duhet ta di dhe publiku, e cila është sa 5 fishi i rrogës së deputetit, sa më shumë se 3 fishi i rrogës së presidentit të Republikës. Pra kanë krijuar institucione të tilla, të cilat presin të paguhen me jo më pak se 6 milion lek në muaj, dhe bëhet pikrisht për njerëzit që duan të kapin këto pika të sistemit dhe i caktojnë dhe veten rrogës në kushtetut. Të caktosh rrogën në kushtetut, do thotë hapësh rrugën që të caktosh nesër dhe zyrën ta kesh me kushtetut se ku e ke. Pra janë gjëra të tilla të cilat tregojnë qartë kapjen, tentativat për të kapur sistemin. A mendoni ju se këto shqetësimet tuaja do të reflektohen edhe në vlerësimin e ekspertëve të Komisionit Venecias, në vlerësimin që do të vi pas një kohe caktuar? Së pari ne kërkuam dhe për këtë... Sepse duket sikur debati përfundoi këtu. Fakti që ky draft do të përfundoj në duart e Komisionit Venecias, sikur u zgjidhen gjitha problemet, por ndërkohë është pra politika shqiptare që do marrë vendimet, pavarësisht gjithë vlerësimi që komisioni do t'i bëjë draftit. Është e qartë që është politika shqiptare dhe janë deputetët e Parlamentit të Shqipërisë, cilët do të vendosin për këto ndryshime që kërkohen të bëhen në kushtetutë dhe në ligjet e tjera themelore të vendit. Ne kërkuam që tek Komisioni i Venecës të shkojnë dhe vërejtjet që kemi ne si opozitë në raport me këtë draft, dhe pikrisht këtu qëndronte dhe debati i djeshëm në Komisionin e Reformës Zgjedhore, në mënyrë që të na jepej mundësia që dhe vërejtjet e opozitës të mund të shkojnë para Komisionit të Venecës, në mënyrë që dhe ata të kenë një gjykim më të plotë se çfarë ndodh dhe si zhvillohet çështja në Shqipëri, dhe të kenë mundësinë të japin një mendim më të plotë dhe më të pjekur. Mund t'ju them dhe një gjë tjetër që shkon pikrisht në kahjen e kapjes së sistemit, është parashikuar në ndryshimet kushtetuese, që këto ndryshime kushtetuese që po bëhen me këtë ligj që pritet të miratohet, të mos ketë mundësi ta gjykojë gjykata kushtetuese. Pra është një klauzol apo një parashikim ligjor që tentojnë ta bëjnë, është shumë e trash, por që tregon shumë qartë që mendimi i kryeministrit i cili shkon drejt sultanatit me mendimin e vet, të mos ketë mundësi të shikohet nga gjykata kushtetuese. Çfarë ndodh nëse në këtë vlerësim të Komisionit Venecias nuk reflektohen shqetësimet tuaja, cili do të jetë qëndrimi juaj si opozitë? Un kam besimin të patundur që Komisioni i Venecias do të mund t'i kap dhe t'i gjej këto parashikime që vinë ndesh me interesin më të lartë të vendit dhe me zhvillimet kushtetuese në Shqipëri, por gjithsesi mendimi i opozitës është i konsoliduar, do të shprehet, do të ndahet me publikun dhe me aktorët dhe faktorët e drejtësisë, mendimi i cilëve duhet të bëhet prezent dhe publik, në mënyrë që ne të vimë tek një reformë që i shërben vërtet vendit dhe jo sultanatit e Tiranës. Dalimi pak tek dekriminalizimi, ka një draft i cili është i përafërt, dy draftet e pozitës dhe opozitës, por ndërkohë janë disa pika për cilat majoranca nuk i pranon,
dhe gjithashtu as opozita, është pikërisht shenjat e gishtërinjve dhe testi i drogës. Ndërkohë jeni në proces negociatash. Deri ku është ky proces, do të rriqeni juve, apo do jetë më tolerante qeveria? Së pari është për t'u theksuar dhe për t'u përshëndetur, fakti që më në fund, majoranca po tregon shenja se do t'a pranoj procesin e dekriminalizimit, do t'a pranoj de facto, sepse de jure ka pranuar që kur u bë marveshja e dhjetorit me dispozitës dhe opozitës, por ata rezistuan shumë që të mos bëj fakt procesi dekriminalizimit, por si pasoj... Fakt për të përshëndetur duhet të ishin rezultate, dhe duke qenë se kjo intereson gjithë publikut... Kur them që të bëhet fakt, është pikërisht arritja rezultateve. Qëfar pike janë negociatat? Së pari është për të konsideruar fakti që publiku tashmë është bërë publike dhe publiku e ka asimiluar faktin që politika dhe pushteti i sotëm është i kriminalizuar dhe duhet të dekriminalizohet. Dhe më në fund dhe përgjegjësit e kriminalizimit nuk kanë ku shkojnë më në këtë lloj situate dhe kanë pranuar që duhen bërë këto hapa konkret që edhe ju po kërkoni në mënyrë që të arrihet dekriminalizimi. Për shkak të proceseve që kanë ndodhur, një pjesë e deputetëve të Partisë Socialiste tashmë janë në burg, duhet që edhe një pjesë tjetër të lërë mandatet që ka marrë, duhet të thellohet akoma më tutje në administratën shtetërore, ju kini dhe rastin e fundit që Partia Demokratike e bëri publike, ku dhe kreu i arkivit shtetit është i kriminalizuar, i larguar nga që në koncept të mund të vendosë shefin e komisariatit kryetar të arkivave të shtetit, është jashtë konceptit, për është vetëm e denjë për rilindjen. Pra procesi po ecën, debati ka mbetur në këto dy pika, le të themi. Së pari, shenjat e gishtërinjve nuk është se po kërkohet të merren automatikisht, por po kërkohet që për ata për të cilët ka dyshime se janë larguar të themi nga shtetet fqinje për shkak të largimit, për shkak një procesi penal që ka nisur në ato vende dhe ju është dhënë largimi nga vende dhe tyre, apo personat të cilët janë paraqitur me identitetet të tjera dhe ju keni raste dhe është prezent, nuk është pike e opozitës që ka njërës të majorancës sot me të veshur dhe me petkun e deputetit, të cilët kanë përdorur disa emra për të shmangur pikërisht drejtësisë, jo vetëm të vendit, po dhe evropiane, dhe në këto kushte e vetëmja gjë që mund të identifikoj personin cili ka përdorur identitetet të dyfishta apo të trefishta, është gjurmët papilare apo shenjat e gishtrinjve që thuhet. Dhe ajo që parashikohet në ligj është që në rast se ka dyshime të tilla, organi i prokurisë, që do të jetë organi kompetent në këtë rast, të ketë mundësinë të marrë këto shenja dhe të bëjë verifikimet e duhura. Është një gjë fare normale, shumë ligjore dhe e pranueshme, e cila do të japi rezultate. Vërtet nuk po pranohet. I gjithë ky proces ka ecur me vështirësitë e tij. Unë i thash ka kohë që ne kemi bërë marrëveshjen dhe nga majoranca nuk është pranuar, por dal nga dal, çdo ditë që ata humbin besimin e publikut dhe publiku bindet për kriminalizimin e tyre, i detyron nëpërmjet presionit vet që të gjehen pikat e përbashkëta dhe çështja të zgjidhet. Përveç kësaj është edhe testi i drogës, i cili dhe ai ka ndeshur në refraktaritetin e majorancës, e cila për hir të së vërtetës ka pasur akuza konkrete për përdorimin e drogës, më mjafton të përmend për shembull akuzën e një ish ministri kundër kryeministrit aktual që kur ishte kryetar bashkie ai e ka parë duke përdorur drogë në tavolinën e punës, pra kanë qenë akuza konkrete dhe sigurisht që është e rëndë dhe e vështirë për këtë lloj personalitetesh që të pranojnë me dëshirën e tyre të mirë që të bëjnë testin e drogës. Por si pasojë e presionit jo vetëm të opozitës, por edhe të publikut shqiptar, ne do të arrim ta bëjmë të mundur një gjë të tillë. Dalim pak tek çështja shumë e përfolur e aferës korruptive të Qes. Është në fakt ju keni dorëzuar një projekt ligj që kjo çështje të hetohet nga hetues ndërkombëtar. Do të paraqitet ende në përmiratim në kuvend, mendoni se do merrni mbështetje? Nuk besoj se do të paraqitet të njëjtën, është paraqitur
në parlament, presim të futet në kalendarin e punimeve dhe rendin e ditës. Nuk bëhet fjalë për këtë tente, por shpresojmë shumë që të jetë në një nga tentet e afërta, sepse është një veprim i cili tashmë dhe ka marrë një pranim, jo vetëm nga opozita, por edhe nga pjesë të majorancës. Duhet të bëhet një hetim i pavarur, sepse keni parasysh që të dyshuar apo nën akuzë për përfshirje në një afer të tillë është kreu i parlamentit apo kreu i qeverisë apo personalitetet tjera të jetës vendit sot, të cilët duhet patjetër të japin spaku doreqen nga opozicioni tyre në rrugën e hapin. Nuk keni kërkuar vetëm doreqen e kryeministit të hetimit, vetëm dhe do të ishte mirë doreqen e Metës, pse? Do të ishte mirë që për të garantuar pavarësinë në hetim të kishin dhe profesionistë të huaj për ta bërë një gjë të tillë. Kuptueshëm deri këtu, por janë dy persona të përfshirë, ndërkohë ju kërkoni doreqen e vetëm njërit, pra që është kreu i LSI-s. Sepse ndaj kreu të kuvendit është ka akuza konkrete të përfshirjes. Ju dini aferat e Dias që po dalin çdo ditë, dhe duke qenë se ka një akuzë konkrete për përfshirje konkrete me emër konkret në këtë rast, dhe prandaj është kërkuar dorëheqja në mënyrë që t'i hapi rrugën e hetimit dhe të mos jetë indikuar hetimi në punën e tij. Për sa i përket kryeministit Rama, çështja sigurisht që do të jetë në zhvillime sipër, sepse ndërkohë është kërkuar që po nga opozita antikushtetueshmëria e marrëveshjes që është bërë midis shtetit shqiptar dhe kompanisë në fjalë. Ne jemi të bindur që ajo është një marrëveshje antikushtetuese që i ka sjellë një dëm të madh popullit shqiptar. Shifrat llogariten në rreth 1200 euro për person dëmi që ka shkaktuar, pra për shtetas shqiptar, rreth mbi 600 milion euro. Në rast se marrëveshja do të shpallet antikushtetuese, do të hiki dhe klauzola që mbron në një farë mënyre kryeministrin dhe të tjerë të përfshirë në këtë aferë, në mënyrë që t'i hapet rruga dhe organit prokurorisë për të hetuar mëtej çështjen në fjalë. Megjithatë, ka zëra që fshihet edhe një lloj politike pas faktit që opozita kërkon dorëheqjen vetëm të kreu të Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe jo të kryeministit Rama. Sigurisht që mas aferave të tilla ka interesa politike, ka lojra politike që zhvillohen, sepse është e kuptueshme që... Jo pas aferave të tilla, pas kërkesës së opozitës, për dorëheqje të kreut të Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe jo të kryeministrit. Atëherë ju thash që dorëheqja e kreut të kuvendit është kërkuar për shkak të akuzave konkrete që janë bërë ndaj tij. Pra nuk ka një parafrim të dy partive të mëdha. Nuk ka, sidomos në këtë pjesë, nuk është se ka një parafrim apo një marrëveshje midis Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste.